Luis Eli ka thyer rekorde me llogarinë e tij në rrjetin social Instagram. Këngëtari i njohur që u rikthye në fenomenin e momentit, ndiqet më së madhe por vazhdimisht ka probleme me profilin e tij. Pasi i pari marr 700.000 ndjekës i mbyll, ai ka një të ri, por dhe kjo mbyll dhe rikthye sërish. Ditën e sotme ka publikuar një video duke sqaruar situatën. Çapo çula, mos më zgjidhni për Instagramin, se këtë punë kanë nga kërkesa, nga ku di unë, se unë s'marr vesh. Besoj tani e kanë rregulluar dhe s'do ketë më probleme. Do shihemi këtu, do flasim, do qeshim, ju dua të gjithve, thot Luizi.